E kuptove ti që futbolli është dera që ti do të nisje edhe do të arrije sukseset? Familja ime ka qenë dhe është, po në kohën kur unë nisa për stërvitjen me ekipet me moshës shumë i vogël, 7 vjeç, ka qenë ambicia jeme dhe mbështetja maksimale e familjes. Kam pas dy prind që gjithë jeta atynve ishte mas Xhevahirit. Kam dy vëllezër dhe një motër. Motër Okej, më të thash madhe, ishe dy fëmijë vëllezër. vetëm, okej. Dhe i kam pas maksimalisht mas me jetë. Rrishin pa hangër për avenirin tim që ishte futbolli. Ma shpërblej Zoti dhe hyra në ekip parë 16 vjeç. 16 vjeç ke hyrë në ekip Që të u parë. bëna me rrog me këto te Tek Vllaznia. Vllaznia, okej. Fillova duke lujt, Xuna vend formacion direkt. Kush ish ndeshja e parë, mban mend?